Ta qem dinamik, ja. Sa shpejt e kapi 100. Shumë e fuqishme. Ka dhe plasje, e bukur është, e bukur është, s'ke ça i thu. Të ambient lightin e lezetshëm. Po, kjo është makinë që ti e përdor për ditshmëri, çon kalamojt në shkollë, hik në borë, në mal për pushime, e kur do me hec si çik si shpejt, hecën dhe shpejt. Kapesh me tjerët në rrugë po të dush. Normalisht për parakalim nuk po e diskutojmë që s'tle, s'tle në balt, po e shijo dhe rrugën, është sportive në atë masë që ta shijosh edhe rrugën. Tani të shofim dhe interiorin. Është me dyrë me thithje, soft close. Që në fillim, kjo është me dopjo xham edhe.